Ndërsa qeveria mblodhi biznesin e madh për të siguruar ndihma për të përmbyturit, PD bëri atë që është e mundur për një parti në opozitë, të bazohet në kontributin vullnetarë të mbështetësve dhe qytetarëve. Një ide që gjithsesi dha rezultat pas sjelljes së kryetarit Basha. Pasi u mblodhën pakot ushqimore dhe veshmbathje, 5 kamionët lanë oborrin e selis blu dhe u drejtuan zonave të mbuluar ende nga ujë në thjerë e Vlorë. Bashkë me të rinjtë e Forumit Rinor Demokrat, kontribut ndihmës të mbështetësve shoqëroi edhe deputeti Albana Vokshi, e cila gjithashtu ndoqi edhe procesin e shpërndarjes së tyre në terren. Unë do të më shteti më shtoj madh, të më kalamaj me bukë çka ka. Ka ende shumë mungesa, ka ende banesa të cilat gjenden në ujë, janë të përmbytura, nuk kanë shtretur, nuk kanë ilaçe, nuk kanë ushqime, nuk kanë veshmbathje të mjaftueshme. Një nga problematikat më të mëdha që juve po e dëgjoni edhe vetë është që bartkëtit, edhe ato që janë shpëtuar, janë pa ushqim. Kryesisht si ndihmë për banorët e përmbytur u dërguan në fjerë e Vlorë ushqime dhe veshmbathje si elementët më emergjent në këtë situatë që ndodhen shumë familje në dy qarqet e jugut të vendit.